Në orët e para të së mërkurës, qeveria e re e Italisë, kryesuar nga Giorgia Meloni, ka marrë votbesimin e 235 parlamentarëve në dhomën e deputetëve, pa fshehur vështirësitë me të cilat duhet të përballet, duke filluar nga emergjenca me çmimet e larta të energjisë, pasi sipas saj Italia është një anije në mes të stuhisë. Meloni siguron se është në krye të një ekuipazhi të aftë dhe do të bëjë gjithçka mundet dhe me çmimin e mos rizgjedhjes për ta sjellë anijen të sigurt në port. Ajo është kryeministrja e parë femër në krye të një partie të djathtë që doli e para në zgjedhje dhe tani ka numrat dhe dëshiron të drejtojë për 5 vitet e ardhshme. Meloni synon të jap vendit me recetat e qarta dhe një ndryshim politikash publike nga organet tatimore tek Covid, tek emigrantët dhe mbështetje për më të dobtit duke rishikuar të ardhurat nga shtetësia. Një të ardhme me më shumë liri, drejtësi, mirëqenje dhe siguri, sikur se thot ajo. Meloni e kupton se duhet të kapërcep para gjykimet me cilat shihet qeveria e saj edhe jashtë vendit. Nuk është rastësi që ajo së pari siguron se Italia është pozicionuar fort me perëndimin kundër luftës së Putinit në Ukrainë, plotësisht brenda Aleancës Atlantike. Liria, deklaroi ajo, ka një kosto. Noi per intenderci. Për ne, Bashkimi Evropian është shtëpia e përbashkët e popujve evropian dhe si i tillë duhet të jetë në gjendje të përballojë sfidat e mëdha të Kosovës, duke filluar nga ato që shtetet anëtare vështirëse mund t'i përballojnë të vetme. Unë mendoj për marrëveshje tregtare, por edhe për furnizimin me lëndë të parë dhe energji, për politikat e migracionit, për zgjedhjet gjeopolitike, për luftën kundër terrorizmit. Sfida të mëdha për të cilat Bashkimi Evropian nuk ka qenë gjithmonë i gatshëm. Ditën e sotme, qeveria e re italiane pritet të marrë edhe votbesimin nga Senati.